Qeveria e Gjermanisë dha aprovimin e saj për draftin për lejmin e përdorimit të kanabisit për qëllime rekreative. Vendimi jo vetëm shtron shtegun për një legalizim të mundshëm të lëndës narkotike, po përkon edhe me fushatën që synon edukimin e rinis mbi përdorimin e përgjeshëm të saj. Përdorimi i kanabisit të shtritur, fatkeqësisht kjo ka prekur fëmijët dhe të rinjt me konsumin që po bëhet pa marrë asnjë përgjigje. Ne duam ta kufizojmë këtë konsum dhe ta bëjmë të sigurt për fëmijët dhe të rinjt, por nuk duam kurrësisht ta përhapim. Që të kthehet në ligj duhet vota e parlamentit. Një hap i tillë do ta fuste vendin në një epokë ku individët nga 18 vjeç e sipër mund të blejnë dhe të zotërojnë deri në 25 gram kanabis. Për momentin substanca në fjalë në Gjermani prodhohet dhe përdoret për nevoja mjekësore. Drafti ligjor mund ta çojë vendin në pararojë të legjislacionit evropian për drogat dhe ta rendisë bashkë me Maltën dhe Luksemburgun ku përdorimi i kanabisit u legalizua në vitet 2021 dhe 2023.